Forca demokratike siriane kanë vënë në shënjestër celula që i përkasin grupit shteti islamik brenda këti kampi të madhë refugjatësh në vrelinjit të Sirisë. Kampi Al-Hol, ku strahohen afro 62.000 njerëz, përfshi mira familje të luftëtarve të huaj të grupit shteti islamik, ka shënuar rritje të dhunës gjatë javëve të fundit. Zyrtarët lokal fajson aktivitetin e rritje të shtetit islamik në kamp. Afro 6.000 luftëtar përmarin pjesë në spastrimin e kampit. Kullu mushtarikun min ajl al operacioni ka përsërim spastrimin e kampit nga mbetjet e grupit Shteti Islamik. Që nga fillimi i vitit, të paktën 40 njerëz, mes tyre dy fëmijë, janë vrarë brenda kampit, thonë zyrtarët e Kombeve të Bashkuara. Zyrtarët ushtarak lokal thonë se faza e parë e fushatës përfshin fotografimin e banorëve të kampit dhe marrjen e shenjave të gishtrinjve. We are ensuring the po sigurojmë identitetin e njerëzve brenda kampit në mënyrë që të dimë se me kë kemi të bëjmë dhe nëse ka të infiltruar. Ky është një nga synimet tona. Kjo grua nga Iraku ka disa vite që jeton në kamp. Ajo thotë se shumë familje janë vënë në shënjestër nga mbështesit e shtetit islamik në kamp. Jemi shumë të friksuar nga kjo dhunë, kemi frikë për fëmijët tanë. Zyrtarët ushtarak amerikan thanë se forcat e koalicionit global janë të gatshme për të siguruar mbështetje për fushatën.